FBI ka njoftuar se ka parandaluar një komplot të dyshuar për sulm me dron të mbushur me eksploziv në shtëpinë e bardhë gjatë një aktiviteti sportiv të organizuar në kryeqytetin amerikan. Sipas autoriteteve, ngjarja lidhej me një event të arteve marciale të organizuar nga UFC, i cili po mbahej në kuadër të festimeve të përvjetorit të 80 të lindjes së presidentit Donald Trump. Autoritetet amerikane kanë arrestuar 5 persona të dyshuar për përfshirje në plan, ndërsa të paktën 3 prej tyre janë akuzuar për komplot për vrasje. Hetimet kanë nisur pas një informacioni të marrë nga nëna e njërit prej të arrestuarve, e cila ka sinjalizuar autoritetet për planin e dyshuar. Sipas dokumenteve gjyqësore, plani parashikonte përdorimin e dronëve të pajisur me eksploziv për të goditur zonën veriore të shtëpisë së bardhë gjatë zhvillimit të eventit sportiv i quajtur UFC Freedom 250, pjesë e aktiviteteve për 250 vjetorin e pavarësisë së Shteteve të Bashkuara.